Klubi i basketbollit Ulqini pas suksesit të vitit të kaluar në kampionatin e Malit të Zi, kur arriti në play-off me 4 ekipet më të mira, si vjet do të garojë në Ligën e Ballkanit duke marrë vendin e Llofçenit pas tërheqjes së këtij ekipi nga gara në këtë ligë. Në prag të fillimit të sezonit të ri në Ligën e Ballkanit ka ndodhur ndryshimi i një pjesëmarrësi. Ekipi Cetinës Llofçen ka hequr dorën nga garimi në këtë rand për shkak të borxheve të udhëheqësisë së ligës ndaj tyre, kurse Lidhja e Basketbollit të Malit të Zi ka vendosur se antari i ri i kësaj lige nga ky vend të jetë klubi i basketbollit Ulqini. Puna jonë e madhe u martua me fatin. Gjithmonë kur martohen këto dy faktor ka dhe një rezultat siç është në këtë rast pjesëmarrja jonë në Ligën Ballkanike. Però gjithmonë unë mendoj se primare është puna jonë. Klubi i basketbollit Ulqinit në vitet e më përparshme ka bërë një punë të jashtëzakonshme organizative e cila ka bërë të mundur realizimin e kësaj ëndre për gjithë qytetin e Ulqinit, për veçanërisht për sportdashit dhe për admiruesit e klubit basketbollit Ulqinit. Dhe në fund faktori i dytë që u bashkua me punën tonë ishte fati, është vërtet mos pjesëmarrja ose dorëheqja e ekipit të Cetinjës që në realizimin e këtij objektivi tonë. Por ne kemi bën një organizim këtë vit, një organizim besoj unë racional, të kujdesshëm, dhe konkretisht kemi bën një projekt buxhet, të cilët jemi duke përmatur pik për pik në mënyrë që administrimi i klubit të mos kthehet në një handicap në ditë të ardhshme. Ekipi duke pasur parasysh edhe faktin se është gjetur në një situatë të re me përfshirje në Ligën e Ballkanit, ende i duhet pak kohë që të konsolidohet dhe të jetë i gatshëm që sa më mirë ta përfaqësoj klubin dhe qytetin, emrin e të cilit e mban prej themelimit. Në këtë moment me siguri se ky ekip nuk është i përgatitur për garë në Ligën e Ballkanit, sepse tani jemi në fillim të formimit të tij. Do të thotë ekipi formohet nga një shtatori, disa lojtar vijnë, disa bëjnë kontrata, disa kthehen mbrapa. Në çdo rast kjo punë akoma nuk është kryer. Disa lojtar janë të përgatitur, disa nuk janë. Do të thotë tash jemi në fazën e përgatitjeve fizike, por kemi filluar të orientohemi edhe në përgatitje teknike. Në çdo rast ekipi është duke u përgatitur për Ligën e Ballkanit dhe për ligën tonë. Do të shohim. Sidoqoftë, për atë që kemi bërë deri tash, jemi të kënaqur dhe shpresoj se me prurjen edhe të një lojtari të mirë, i cili na nevojitet pikrisht për Ligën e Ballkanit. Mendoj se do ta kompletojmë një ekip solid që do të përgatitet të arrijë rezultatin e vitit të kaluar, e kjo është plasmani midis 5 ekipeve më të mira në ligën tonë, kurse Ligën e Ballkanit nuk e kemi prioritet. Prioriteti është të luajmë sa më mirë dhe të përfaqësojmë klubin e basketbollit dhe Ulqinin sa më mirë të jetë mundshme. Jemi në prag të kampionatit, si janë duke vajtur përgatitjet për fillimin e tij? Po, përgatitjet kalojnë shumë mirë me kolektiv këtë i ri që e kena për këtë vjet. Tash jena të ushtru ma shumë fizike edhe ushtrojmë dy herë në ditë, se menoj se këtë vjet kena më ushtru shumë fort, se edhe ekipa tjera të janë shumë fort. Menoj se tash kena më përgatit për kampionatin që vjen me a shumë me teknike, se lojtarët jemë që ka lujnë me mu janë shumë i zvillu shumë, edhe menoj se basketbol timi Ulqinit ka me kënë shumë i mirë këtë vjetë. Që ka pritin nga kampionati Balkanik? Pa, unë menaj se këna me kalu shumë mirë, se ekipa që ka vinë për Bulgarijet, Serbijet, Bosnet janë shumë mirë, po na menojmë se venin e dytë muna mi fitu, se venin e parë vjetë që ka kalu, ka kënë Levski, na këna me lutë parën me ta, edhe menaj këta ekipa tjera se muna mi fitu, edhe me ka ditë shumë mirë edhe më ushtru shumë mirë për atë shka ga. E kini të njoftur lojen e këtyre ekipeve të tjera që lojnë në këtë Ligën e Ballkanit? Po, na fitojmë tonë CD-at për ata ekipe dhe unë kam lujt me atë ekip vjetë, se menaj se kena me kalu shumë mirë, se edhe ekipi jonë ushtron shumë mirë edhe punoj me zemër, edhe për atë punë menaj me publik kena me fitu shumë mirë edhe shpis kena me hu pasin.
Ulqini është ekipi themeluar qysh në vitin 1976, por vetëm së fundi ka arritur të avancojë cilësinë e lojës, duke u plasuar vitin e kaluar madje edhe deri në play-off. Përveç suksesit të dëshmuar në ligën e parë të Malit të Zi dhe ndërtimit të sallës sportive që funksionon në kuadër të shkollës së mesme, edhe hyrja në ligën e Ballkanit ishte ndërsynimet kryesore të klubit, gjë që do të ndikojë edhe më tepër në popularizimin e basketbollit në këtë qytet.